ardhu zilzaleha, kur toka të dridhet me dridhjen e saj të madhe, me dridhjen e saj të fundit. Wa akharajatil ardhu athqalaha, dhe kur kjo tokë të nxerr në shesh atë që ka mundu një kohë gjatë. Wa qala al insanu ma laha, dhe kur kjo tokë nxerr nga brendësia e saj, sipërfaqen e saj atë që e ka rëndu njeriu, kur e sheh këtë skenë, këtë gjendje, thot ma laha, thot çka kjo punë, çka tu ndodh. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, në atë ditë të vështirë, të tmerrshme, të trishtueshme, friksueshme, tu hadithu akhbaraha, toka qet shesh lajmet e saj. Pse bën toka kështu? Li anna rabbaka awhalaha, nga se Zoti i saj e ka frimzu, e ka urdhru që të flas edhe të veproj kështu.